Ditë të ftohta na presin dhe në vijim. Megjithse shërbimi meteoral parashikon që vlerat e termometrit do të rriten me 2 gradë Celsius, duke e filluar nga e mërkura, për shkak të lagështisë në ajër, ndryshimi nuk pritet të jetë shumë i ndjeshëm. Edhe megjithse pritet të rriten temperatura, do të kemi vranësira dhe lagështira do të jetë e pranishme, duke bërë që të ftohtin ta ndihmë më shumë, sidomos edhe në krye qytet. Megjithse temperatura mund të jetë minus 5, ne ndihmë edhe 3-4 gradë më ftohtë. Temperaturat kulmin pritet të arrijnë të premten. Bregdeti dhe zonat e ulta parashikohet të kalojnë në vlera pozitive, ndërsa zonat malore të shënojnë vlera minus 4 apo minus 5 gradë Celsius. Deri në fundjavë parashikohet të kemi rritje 8 deri në 10 gradë rritje në të gjithë territorin. Por me rritjen e temperaturave dhe rikthimin e reshjeve, të premten e gjatë fundjavës në ulësirën perëndimore, shërbimi meteoral nuk përjashton përmbytjet lokale, kryesisht në veri perëndim të vendit. Rreziku për përmbytje lokale mbetet, sidomos në veri perëndim, duke qenë se dëshirat më të konsiderueshëm pritet që të bie kryesisht në Shkodër, Lezhë dhe Laçë. Me gjithë rritjen e temperaturave këtë javë, tjetrën parashikohet rikthimi vlerave negative, por sipas shërbimit meteoral, jo në vlerat ekstreme të ditëve të shkuara, kur edhe në Tiranë u regjistrua temperatura më e ulët që nga viti 1985, prej rreth minus 10 gradësh.